Se unë ty të zgjodha, Rosela imje. Ja, si e të një. Ke të knu edhe kjo. Shqipat e mija, a keni po be? Çdo sen u bojnë shtrejt në këtë botë, gjithë shka. Edhe ujë që pe pim, po do të me pagujnë muj. Gjithë shka. Gjithë shka po rritët. Kur pe menon shqipe, që senet po rritën, çmimet po hypin nalt, e ti po menon, po thu, ku bre, po një me, ku bre me pos diçka lirë, me ble, mi kqyrë zbritjet, edhe unë njajt menoj. Mirë po shqipot e minja, kur e ke një aplikacion apo një faqe si kur Temu, që shumë i ka sendet lirë, unë e tranona kur e shoh, dhe unë shumë e përdori shpesh Temu n'knaqna, din, të përësit sene. Kështu që kësaj herë shqipe, e ku marr apet një paket të madhe me gjëra nga Temu. Dhe në atë paket shqipe ka gjëra që i kum zgjedh disa une, disa rusa, edhe mame. Ka një dhe ajo thoj ka ty, për ta shoh dhe unë Temu, Temu po du. E kena shqipe një paket këtu, edhe një paket këtu shqipet e mia, full është. Edhe një tjetër, edhe kjo full, kuku shqipe, tre kësi farë kese. Kështu që unë shqipe gjithashtu para se mi hop këta mi tregu se çka ku marr, po kam qef edhe juve mi jau bë një super ofert që nuk duheni ju me e hup. Do ja u jap një kod për të gjithë përdoruesit e ri të Temus, edhe me atë kod keni me marr 100 euro kupon, tash ja u tregoj në telefon. Atëherë në telefon shkoni këtu në Temu e shtypni DXP 7454 dhe pastaj e merrni kuponin për 100 euro. Këtu që seni parë shqipe, e kena këtu qëto farë papuqe, i hapëm, ta janë papuqe shqipe shumë të mira, janë shumë të buta. Mi ju tregu drejt që ta shqipe janë për babin. Unë e ku marrë ati, shife sa të buta janë. Shife, sa të pastra edhe sa të lezeshme. Dhe me thonë, me qatë kodin që ju thash unë shqipe mundi me i marrë për 0.56 cent. Tjetra shqipe diçka shumë e mirë që e ku marrë unë e për qefi tem si gamer që ka me mu dasht. Ky tripodi shqipe që mund është me lonë në tokë me komza edhe pastaj e vendos kamerën aty. Që to e kam, pastaj veç më duhet një kamerë në të ardhme që do e blej edhe ato kismet. Mirë po që ke mu ka dash shqipe edhe kur e pash çfarë oferte me qëtë kodin mundi me marrë për 27 e 26 cent. Kështu normal u kon ma shtrejt, e dini shqipe gjithmonë. Çmimet janë ma shtrejt, po me kodin tem po ja u qesu në këto çmime, se kështu normal është ky ma shtrejt, s'di sa u kon, 50 a 60. Shife bro, e ka edhe çontën e vet. Shife, çfarë çonte? Shife ti shife. Shife bro, shife, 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 shife. Shife ti. O bro, ju kom thonë shqipe, si të është materiali i rëndë është kvalitet. Që, a dini sa i rëndë është? Shife. Edhe mundet me u zgjat deri në 2 metra mos gabofsha. Jo, 2 metra e ma shumë duket. Mos gabofsha gati deri në 3 metra. Ej, broski, shife, shife ti. A dini sa i rëndë është? Me nxis po pres me e vendos shqipe që ton, pasha zotin. Me nxis po pres. Tjera shqipe janë dë papuqe që i ku marrë une, bele kur mi po babi tha që janë, tha këta janë tha me gojën e peshkaqenit këtu. Janë të mija shqipe. Shifni se sa trasha janë. Edhe kur po shkel këtu, shifni se sa të buta janë. Çfarë materiale. Ekstrem të lezetshme pasha zotin. Me qatë kodin shqipe i mirrni për 0.65 cent. Ej, që ky kodi është kodi magjik. Sa një tjetër shqipe është e ko marrë qëtë kabllën, sepse po më duhet për iPhone, nuk e kam shqipe me qësi që është shumë e gjatë, nuk e di sa metra është, amo është shumë e gjatë, shifne bro. Violet se më pëlqej, shifne shqipe. Dhe me thonë, që që thash, iPhone-i shqipe e jemja që e kam është në dy onët me qësi, ja din që e ka iPhone-i, në dy onët me qësi, e ke si në kompjuter. E që ato e ku marrë me kësi onash. Mundi me gjithë kamos kësi, po për 15 cent, kush pjau jep juve për 15 cent, vlashko. Gjithashtu shqipe e kam këtë rosën si asistent, e vesh po më jep. Asistentja ma e bukur e vendit. E kena shqipe këtë tjetrën, i merr këtu far shtrote që ja vendos, a din na vllakat po. Jargonit edhe jastëkave, këta senet e gërllave, gërlcave, femrave, shifni. Merre kisën. Unë e shqipe s'kam qysh mi tregu këto, amo më një me po në foto kënina që ja u qita si me qëro kodin. Ose s'ka nevoj krejta me ja u qitë se mirë është. Për jastëk, shifni shqipe çfarë materiali bukur. Pasha thmin. E mësu me thonë qështu pasha thmin, të pa pos thmin. Labinot, labeder. Shumë të mira, edhe në fund shqipe kjo tjetra e modhja për jërgën. Shefe bro sa bukur, si kur më konë me nej hotel Louis Vuittonit, a me nej hotel shtrajt. Shifne bro. Pastaj shqipe këto tjerat, trenerka. Shefe çfarë trenerka shqipe. Kanë shumë kvalitet shqipe. Mirë po me qëton, me qëtë kodin jau jep shqipe për 1 euro 72 cent, mirë po jau jep 2 par. Qëto, ju mundi me zgjedh ngjyrën çfarë doni. Edhe këto tjera. Bro, far materiali but. Qef në shqipe. Edhe besoj që një pari moj unë e një pari ja jap babet. O, besaj po ka që si senet grave, be. I ka përësit mama me loson, të pija si pe. Pyle me lule. Për 1 euro e 7 cent mundi me marrë. Po, ma shtrejt ke ka, a peshen që tha ke Rosa, ma shtrejt u kon. Ma shtrejt u kon, po me qëtë kodin që sa e marrësh. Qef në shqipe. Edhe këni e gotë që, këshërë. Këshërë, çfarë kvalitet. Po, se di ap të ka një se ka noise cancellation ki. Mundi me lon shtëpi tha në korridor, po për dekar anë këni edhe po. Rosa tha ma e shtrejt është, po de, po me qëtë kodin e mirë një për 1 euro e 7 cent. Te pija tjetër. A pet shqipat e mija me te pi. Edhe që te pi në Rosa, din për sa e marrin ta, për 1 euro e 45 cent. Para mendoni shqipe, ngoni shqipe, që po tham. Me që çmim nuk di njëri është të ble buk a te pi. Në realitet që te pi shqiptarin në Kosovë ta shet për 30 euro, thot, "Zoj, zoj, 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 vesh për ty, çmimi i lirë 30 euro, a që 1 euro 45." Oh, sa e got. Oh, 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 oh. Pa e më kënejnë, ka una tjetër, është shumë e got, po e kena kthy shqipe në dy filla, kështu se do të me shku atje jashtë në banjo. Give it. Qërëve qa merë kjo. Ta shqipe i mirë një për 49 cent me qatë kodin, pa puqet e pedinit kuj shqipe. Klosët, që? Nuk ka Mickey Mouse, kjo është Minnie Mouse. Mini, gruaja e Mickey-t. Beson pja kthej be ka e ka ftyrën. Ha, qa shqipe se peshet peshini. Janë shumë të mira. Ha, mundi mi morë për 49 cent shqipe. Qyre shqipe se që shpirrin kom rusës. Të e komën ka una tjetër, se. Shqipat e mia tjetra që kam ka mahnit është kuleta karbon. Qyne, qyne çfarë kulet. Si që ka nuk grithët, që është me karbon shqipe. Qefe çfarë kulet me magnet. Qefe shqipe, këtë magnet të që kjo. Edhe hapët kështu, edhe shifne sa e gjonë është brenda, se s'unë po muj me këthy, shifne sa e gjonë është brenda, plus që që tu shqipe mundi mi shtin kartelat. Edhe vetëm me qëtë butonin, shifne, ku e ka këto, ja bëni qështu edhe dalin jashtë. Frup, që tonë kismet, me njerë ko me marrë në gjithë. Mundi me marrë për 96 cent shqipe. Ah, tara rosa po ma ja. Ha, pink, qa më ge pink, pinky. Me qitë kranin shqipe se s'ni është pi. Çka dush mundesh? Gjithë shka, po, edhe mund është me qelë këto, që e rosa pe bën demonstrimin për 43 cent shqipe. Që, qefe, për 43 cent, këtë tash ishtin senet e veta këtu edhe. U menova shqipe mos janë papuqe me qenë, i thash rosës jo, se mamit ja ka marrë qëtu, po janë papuqe me moc. Arsyeja shqipe pse jeni të po kena marrë shumë papuqe është për shkak se tash dimri ftoft, po din edhe qefni shqipet e mia sa të bukura, vetëm që duhet me i bo qështu, edhe bashkohet bëhet një mac, shifne? Vetëm që do të me shti komën për mu drejtu shqipe. Kja në të po qysh po krijohet maca, kur i vesh, i man qështu komët bashkohet maca. Për 32 cent shqipe. Pastaj shqipe kena këtë tjetrën, është pink, që kjo, edhe ajo tjetra, si farë me fjong shqipe për jastëkat me jasi. Shifne shqipe sa të bukur, me fjonga, edhe kjo pink, ka una tjetër. Shifne sa bukur. Është pink, o shqipe, po nuk po shihet pi dritës. Shumë i lezetshëm, shumë i butë. Për 50 cent shqipe mundi mi marrë qëta, para me në. Tash e kena shqipe varsët, për 54 cent i merr një 5 copa. Janë të rosës. I din se kini shqipe se sa të rona janë, edhe janë kësi far, janë plesh, plesh. Fish. Që shqipe, nuk e keni din se sa të rona janë, 5 copa, janë pink, shife çfarë material janë plish. Dhe sa kish ke porës, kë thëshe më janë plesh. Plesh apo plish? Qa ajo fjalë? Pa fjalë, plesh, plish. Plish, u pe din më rrallë në kush e ti plish, çka i bjen. Mish. Qa shife? Shefe. Janë shumë të mira edhe pink edhe. Ha, e ajo fotrolla. Pastaj që i bëdha një fotroll tjetër për 17 cent është komplet e padukshme shqipe shifni për iPhone-in e babet që është komplet e padukshme shqipe shifni. Ja kena marrë që kjo se i ka pëlqy, ka thonë pe du po duke si gjomë edhe shumë e buton bro shife, sa lezeshme. Tamon me ta mbrojt telefonin. Pastaj shqipe normal për babën, babat ju i dini shqipe, para me në naj bab të më këshirë mu. E di që e ki marakti që të sen në bablok. Dhe me thonë senet e burrave, edhe për ta ulon të valla kur të bom edhe unë pak ma në moshë, ja nisi mu bo tamon kështu good father, a din? Dhe me thonë shqipe kësi për me i vendos tash se girat në mur, a din? Dhe me thonë që ku është? Shumë e fort, është hekur kjo. Si metal i fort, më falni, edhe vetëm e gozhdon në mur. Edhe pastaj këtu i qet shtrasegjia, do të thonë një që është më i madh, më i vogël e kështu me radhë. Din, për mos mi lyp ka i ke lona nik ni, i ki krejt që të ren. E po, që ton temo tha shumë e mirë, din për 58 cent që to mund është me marrë, shife, metal i fort. Që ku i kini edhe këta, pastaj shqipat e mia, diçka që s'po muj me besu, kësi masazh për qafën, apo për qatë, ma shumë për qafë, për 1 euro 57 cent. Edhe ta shikojmë, shife ti, shife bro. Edhe kom ja u tregu shife se nuk besoni. Që ku i ka këta butonat onë është për mi shtyp edhe me të bo masazh, që ku i ka këta për me tasi, pe dhejzëm një herë. Shifne, a i në të pa, të mund është me jandru shpejtësin, ka una tjetër, kështu, ujna me vendos shife këtu edhe shifne. Oh, pasha zotin, po të knaq, pasha Allahin. Po, këtu është për me bashku shife mund është me lidh, se do mos unë shife që jem gamer, edhe kom qef pak me relaksu qafën. Para me nënë shife për 1 euro e 57 cent e merrni qëton. E mush një shipe me kabel. Para me ndani shipe pa qëtë kodin, kjo u kone shtrejnë shumë. Me qëtë kodin që sa li e mirë. Po ona që keni për me mush, shif në shipe ku e keni këto. Mundi me mush non-stop, nuk është për bateria, është kështu me USB me mush. Edhe kabllën e keni në paket. Pastaj shipe edhe këto dritat se tash pe dini ju që është ardhë viti i ri. It's new year coming baby. Edhe i po që to dritat shipe për 3.65 cent. Shifi bër, po dhe rosa i ka pa, mo shifi bër se sa shumë koshto mërena kabel. Ta shipe rosa unë shto i shtin shtriker, aty, për mi pa dhe ju. Shifni! Oh, oh, një me të bukra. Qfar drit, pasha... Oh, që tu me një mrapa, ros, me qitë ose në qafë, me qitë. Qitë me në qafë. Amazing, pasha rëpt, amazing. Këshur në shipe për 3.65 cent që ta i mirë. Mund është edhe me ndryshu. Këshur, sa fort. Më thonë, që shu tha shipe, mundi me marr kabla për këtu sa dani kësi farë. Edhe vetëm i qitë, një mo du të me nërë dritë. Oh, jam a bit krejt, më falë një vesh pak shipe. Shqipat e mija, pastaj e kam një paket e bishës, me të vërtet është një bish entuziazmat e makinave ku jeni mër babloka. Shef në shibe. Një beast makinë, kur e kum po vesh në foto, kur e kum po jem të ranu se le mo kur ta hap me shipe. Ekstrem, ekstrem e mirë, ekstrem, ekstrem shipe. Tash kena me hap shipe, mirë po kamerën teme son muj me qitë pinaltit, po e kam një kamerë tjetër që ma qëtë mu të e hap, okej? Edhe këtu jena të e hap shipe tash këtë far paketën, po duket një paket ku gja e madhe kështu bro, edhe ta shumë se qa po del pi këtu mrena po del makina që e madhe sa duhet më kon. Ta këshyrmi tash apo del qashtu qysh është një bish kjo. Kështu që pi hekmi qa ka edhe po na del një kësi qese për uzim besoj edhe po, besoj që makina është poshtë, pja hekmi qëton farsene që ka brenda uzimi edhe pedini këto mundi mi lexu këto e kena për me mbush shipe makinën si USB mund është me shni aty në shtriker Edhe këto farsenet e tjera janë dhe me thonë si llojë rezerv. Dhe me thonë tash ja u tregoj që, dhe me thonë e, që tu mundi mi shtin knena që se ju prishen që to senet, apo më kuptoni që po është ose që pedini adin. Këtu e kena kontrollerin apo remotin, shumë i mirë, shive që po duket sikur fill në kjo, është për m'ja kthy rrotat point edhe në djath. Pastaj këtu e kena gazin me shku për para edhe reverse, adin mbrapa. Shumë e forta vetëm shikoni që të mirë kur pe shoh po më duket shumë interesant kjo. Edhe kjo mundi me ja bo sensitivity se sa me u kthy gomat ashpër, atë. Pastaj keni këtu për start edhe i në të pon shtu e lyp kfar connection për mu lidh me makinën. Mundi me nal shumë easy atë. Edhe a bateria këtu poshtë mundi me ja shtin janë kësi të mëdhaja. E besoj që keni të shtëpi ose mundi me blejnë shumë të lira këtu atë, shumë e thjeshtë kjo për kësi ta qenë gati edhe këtu pja hekmi t'ja u tregoj një herë se qysh është për me u montu qëto dy far kablat e kuqe që pishini duhet me ja bo connect, a din mi lidh se qështu ndezët motori apo makina a din ja boni qështu edhe kjo kabla tjetër që pishini kjo është për me e mbush dhe me thonë me qëton vetëm e shtini aty edhe pastaj këtë tjetër e shtini normal te adapteri që e kini shtëpi është me USB-C asi edhe shtini shtërker edhe e pritni derisa të mushet, mushet shpejt ama ja u man shumë bateria shipon shumë e fuqishme bateria e kësaj Kjo që shumë easy e din edhe tash po e kthejna apet këtë farë që rodën a gjysh me thonë për krysën e kësaj edhe po dhe me thonë shqipe shif në qëfar flexibility qëfar kësi resistance ka bounce që shbën shqipe dhe me thonë shumë është i me shif në që shbën bounce bro. Mund është me shtyp kur gjo nuk i ndodh, edhe mu tutë se mos po prishet ose po thejet ose shumë i fuqishëm. Tash kena me shku edhe jashtë besoj me provu pak, normal, dihet. E tash shqipët e mija na pi marrmi këto, dhe me thonë kjo që hec, kontroleri i kësaj, edhe makina vetë bisha shqipe, shifni çfarë është. Kena me shku jashtë edhe me e këshyrë, dhe me thonë se qysh po hec, qysh po ndezën dritat natën, e, qysh po reziston në për balt, apo në për gunga, dhe që ka gurja në sen, apo në beton ashtu kështu dhe sa po hec. Dhe në 35 km në orë, më do këtë 40, s'pe di bash mirë sa. Mirë po na kena me dol tash jashtë edhe keni me po dhe ju shqipe se qysh është një super makinë. Dhe me thonë qysh ju thash me qatë kodin shqipe në që se shkani për ata të rritë keni me marë zbritje shumë, kjo shumë ma i shtrajnë shqipe, po jo e mirë një ma lirë qysh ju thash edhe unë, dhe me thonë një super makinë është bro. Ja shqipe tash kena me shku jashtë me këshyrë se qysh po bën me drita, ko me qitë në tokë edhe ko me ecë, keni me këshyrë edhe ju se qysh ko mu konë. Hajde, hajde, po shkojnë ata tash jashtë, let's go baby. Offside for, dhe shqipe. Tash kena me provu ja. Ja shqipët e mija kena ardhë tash jashtë me makinën, shifni çfarë makinë që aty me dritë shqipe, shifni që shdo këtë natën. Shifni, shifni, shifni shqipët e mija. E, s'me të tash po. Shifni shqipët e mija u tranova krejt. Mujna edhe me përdor Jo, nuk ka normal. Qëta kënaqet të lujt në një Okej. Ne po edhe qenë, që të shpërshirë. O knaqja. Shqipët e mija u knaqa shumë e mirë, pasha zotin. Shumë e shpejt, për qesish në bar, atë shumë për ko fuqin e forcë që nuk penin barin. Loqin, baltën. Thonë që shdënë adhe nuk penin, po shumë është e fort, baterinë e ka që shëta shumë të fuqishme shqipe. Kështu që po, që kjo kjo shqipët e mija unë ju përshëndes gjithëve që keni shiku këtë video, dhe që të shqipe mos harroni me bo like, comment, subscribe, ju du shumë, edhe shina në videon e radhës. Bye bye. Pastaj shqipe kena këtë tjetrën të shka me Rosa e ka marrë me fjongo, kjo shqipe vdes mas qëtën e fjongave normal, për femna Mi shti shqipe ato far dveshve që tu Nese, qka dush, mund është me shti amo Po, për banjo, ma shkurt e shqip shqipe Tani ju dini qka me, qka me shti aty Shqipe sa cute është Për 22 cent Pastaj shqipe Në këto për mi shti rrobat Për në banjo Me arush Rosa shqipe tu ishti teshat maqin është e madhe shumë, shifne shqipe Shifne sa e madhe është Për 67 cent. Pastaj shqipët e mija apet diçka për mu të mirë. Një duks. Edhe bash shqipe që që kam qef une, me hongër, me fjet, me këshyr anime, me lujt, lujt, me lujt edhe apet mi bot njëjta qëto. Ajde shqipe pe bojna me shnet. Pa me në shqipe për 91 cent e merë një qëton, në Kosovë ta shesin për 30 euro, them babla. Oh, far duks, e, që, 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 që. Pastaj shqipe e Rosa kur më ka po mu që ku marrë duks, ka thonë, pse ti duks e le une një duks. Për 86 cent e ka marrë Rosa një me sherry. Shifne, me sherry shqipe. Sherry, sherry lane. Ah, sa e bukur. Edhe kjo shqipe materiali njëjë si jemi, te për i mirë, shqipe sa i but bro. Apet për Rosën diçka shqipe. Au, sa kese pas kanë thonë, e. Do me thonë shqipe ka plët kese këtu. Duna mja e keset. Do me thonë një femna shqipe muni me i lonë këto farë kozmetikat, këta që ka lynu, e, që edhe kjo tjetra. Dhe me thonë një ma e madhe, një ma e vogël, e kini sikur set, a dhe në shifne, edhe këto tjerat e njëjtë, dhe me thonë një e madhe, një, po, ma e madhe, ja. ka dy copa mrena, që. Dhe me thonë e po atë edhe ju shqipët e mija se sa lirë mundi mi marrë. Apet po ju thom shqipët e mija, kjo vlen për të gjithë ata edhe ju që po më shikoni dhe me thonë që se përdoni qëtë kodin shqipët e mija, ose keni edhe linkun gjithashtu këtu poshtë në bio ja u qes, shkoni poshtë edhe kodin normal, mundi me marr kupon 100 euro, edhe mundi me zgjedh çat doni dhe me thonë me çato. I keni pas se sa lirë mundi me marr, keni mu kënaq krejt. Kështu që shqipët e mija apet mos harroni kodin e keni këtu, linkun e keni poshtë. Shkoni me një herë mos e hubni këtë shansën e artë. Ju përshëndes gjithëve, faleminderit që keni shikuar këtë video. Ju dua shumë, like, comment, subscribe edhe bye bye.